Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një video tjetër këtu te kanali jem. Unë jam Elda edhe sot do të kena një vlog të ri për juve. Faktikisht ky vlog është shumë ndryshe prej tjerëve, sepse te do të kena ma shumë për ditëlindjen e Medisit, për gatitjet e ditëlindjes e këto gjana. Hapja faktikisht është ba pak ma mrapa. Problemi jem ishte se kur i kam kalu videot e gjanat në laptop, m'ja fshi shumica prej tyne, ma fshi hapja videos, ma fshi një pjesë ku jam tu bo gati, shi që nuk m'ja fshi gjanat kryesore, që di që ma habita une. Nerta kam edhe pak zonin që njihet keq, sepse kam bo provë një mikrofon. Por gjithsesi, s'ka gja, besoj që ka dalë diçka kjo video. Gjithsesi, me tëna këto problemet e gjanat, thash do ta hedhi këtë video, sepse duhet me e hedh këtë video. Kështu si, unë e kisha qef me e hedh, pavarësisht se ndoshta ka pak probleme voice ose diçka. Në editim duket që ka pak problem, por do ta shoh edhe kur ta postoj gjithsesi. Edhe po, shpresoj shumë që kjo video t'ju pëlqejnë, edhe mos harroni me bë dhe subscribe. Mirë, si që thash, marrim këtë bushiqin e madh, kështu edhe e tërhekum, edhe e frym. Unë e kam pompë jo praktike për këtë punë, kështu që nëse ju gjeni pompa praktike, ju lumtë, edhe e frym. Ashtë pak e vështirë në fillim nëse keni kështu lloj pompash, por fryhet, nuk ka ka shkon po fryt. I kaq, bo, mjaftueshëm, për mua është mjaftueshëm i kaq. Edhe e tërhekni këtu, edhe e lidhni. Wow, që të se qanë të ba. Edhe është i... Për me ba këtë dhe e bani kështu. Këtë kështu e përtheni edhe e bani kështu. Edhe atëherë merrni këtë funin edhe e lidhni. Këto, hop, edhe u kriju një dhe fjongut e vogël. Po ju tregoj këtë gjë, se asu nuk e gjesha dhe këtë do të vej vesh një dhe topit kush. Këtë bëj provë heri këtë a mune me e ba me këtë pritni. Po s'besoj që mundem sa bushiqi i keq. Nuk mundem sa e kam lidh këtu keq. Kam edhe një tjetër, pritni. Ah, qifnit. E, fillimin e futni krejt për mrena edhe e kapni këto dhe e sjellni pak sa edhe kapni këtë edhe mundoheni me e lidh. Se si të ke qysh do t'ja arrim me e lidh, nuk e di, por arrim me e lidh. Se s'kena zgjidhje tjetër. U kap. U lidh, ah. Si përfundim që shi do t'i bëj nesër se s'kam pikë durimit se edhe një herë jashtë kamerave e shpova një bushiq. Lash nam. Kështu që të bëjmë këto tjerat se kam plot këtu. Po, mos harroni me bë dhe follow në Instagram për me pa fotot. Tashti, unë jam ul në tokë, si që shifet, ja uli këtë za se po i qoj fëmijët krejt, edhe kam bo një rrëmuj këtu. Ashtë ora 12:23 edhe jam tu shkrujt me shoqen teme të ngusht edhe qyre njerëz. Kena, kam tonë bisedat ku i them se qa me ba edhe si me i ba, edhe e shkreten e lodha edhe më thot ma xorre trunin, ja ban, jam ba me vra vedin, ja ban prej tejet. Edhe qyre i nisi, i nisi bushiqat, si është më mirë, i them kështu, pse s'del këtu? Pritni t'ju tregoj më afër. Them unë si është më mirë kështu, apo kështu i them, apo kështu, a jam nisë të hedh vedet, edhe unë i them po kështu, po kështu, prap kjo të veden. Po unë i them e duj shto, edhe unë po kjo, jo, po kjo, jo, po kjo, e bën po këtë kapeli dhe me këtë, jo i them unë qyre, nisi video. Njerëz është kjo, që. Nuk di mo kjo ku ka blesës, nuk di mo se qa të bëj me këto rraqe, nuk e di mo se qa të bëj. Jam tu dalë meq, jam tu dalë me këtë dhejt dekorit. Kjo vajzë e dashton ke shumë durim mu marrë me këtë dhej punet, unë nuk kam pikë durimit. Jo se s'kam durim, unë kam qef shumë, por kur s'më del si duhen me të parën, çmenem. Kështu si, edhe tashti të vazhdoj shpejt e shpejt ta kry se lash nanë, tashti të fryj edhe bushiqa se kam plot me fry. Mirëmëngjesi nga dita tjetër. Jam çu, jam çu. Jam çu tash për nese, jam çu qysh nanë sahati. Mram e lash për gjys atë që isha tu ba, edhe ja futa gjumë dy të natës, faktikisht. Edhe e lash, e lash në gjys, edhe kam shku kam ble sot bushiqa tjera rozë, se kisha shumë pak. E kam lanë ashtu që te me pa gjumë mram ta natën, tash ashtu më shkrujt hala të më thonë ha çaj tu ba e kështu. A bane në një t'i nisin foto që jam tu i fry. Jam lodh, jam veç me 2 orë, 3 orë gjumë, se jam, kam fjet në 2 e pak, 2 e 20 ishto kam fjet faktikisht. Se jam çu në 4 e gjys për syfyr, edhe masi jam çu 4 e gjys për syfyr, sa kam hangër e kështu. E deri kam shku me fjet, ka shku ora 6 e sa, dhe jam çu ka ora 9 pa 20 ishto. Jam të maru, maru për gjumë, tash te sa të flajnë me disi, kam e shku allon me fjet, se s'muj ma. Nuk jam, kam e dalë në foto kështu, si zombi. Kështu si ma mirë flajmë gjumë, i dalim punë të para. Edhe po, të vazhdojmë t'i frymë këto shpejt e shpejt, mos të hupim kohë tu fol. Edhe shifna ma vonë. T'ju tregoj pak se si i kam lidh bushiqat, janë këta bushiqat e holla gjata që i kam lidh me këto, i kam lidh me bushiqa edhe i kam fut këto të voglat nëpër ta. Kështu, prit një ta largoj që që ta shihni. Kujdes! Kështu. Edhe, edhe këtu po e njëjta gjë kam kap nëpër ta, se gjithu këta e bluja. Edhe po, ishtu i kapa edhe dulën super. Tashti t'i vej n'vend veti, shpejt e shpejt pa hup kohë. Edhe rezultati ky është, kam vu këtë tapeti këtu për me mblu atë atje. Edhe do të me rregullu, ky është edhe rezultati, si doli, shyqyr që shkova me ble do roza, a dolën pak ma shumë, a doli super. Kujdes blu mrapa. Kapelojën shtyje mo një nami. Ha? Njate. Delta. Prej drejt një. Keda. Drejt, drejt, Tami. Tash si dalim drejt, na ba një video të shohim. E që e frymë tri herë edhe në... Po, në përdorë. Prej blu. Se ku je telefoni? Ko? Ta jo. Po, ma shkryve qamë. Njëshën, në rrë sa shi që në Ku? E kem lukrejt. Bëne një shik të me mo. Në të dhe. Po, atë. Prej, në, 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 të shpa, të shpa, të shpa, të shpa. Këna me frymë. Ato, hajde ma pullën. Oh, prit marë. Cute. Qa pju? Tafsh. Qa pju? Tamam. Pa kërku që kam thënë. Ata xixat kështu. Gjithë, a shkryme i morën? U, ma bë një foto me vajzën, se se kam bë asnjë me të dyja. Hajde blu, hajde blu, kujtu i? Në marrë telefonin. Nëse. Sho, pa punoj. Ma si shka? Ha, baba Ime për ty. Hajde ma kënej blu. Mori, sa të ka këtërë, o, sa të ka Ty. Shumë urime për ti. Shumë urime për ti. Fryj, bëjca. Bravo! Pa kjo droga pun mu hap, më. Doli pula. Bëni të thonë. Je të të shtu një pjellë. Po me ka. O, po me kani. E ki ju me kani. Kur vinë fëmija. Me gjitha motra jote. Përshëndetje, sot është dita tjetër e festës, më nuk e di as se ku e kam myllë as kurgjo, e di që ma la bateria para punës, edhe atëherë sa sistemova i thanqin, mbledha ata që e shkua kështu fisht ato letrat, i mbledha njaq, edhe s'kam bo ma gja tjetër, s'kam kanë super super e lodhun. Po? Ehe. Sot jam shpi vetëm me Medisin, kështu si do t'i him shpis marë. Shpia jeme është në gjendjen ma katastrofike që kam mujtë me nga nëjherë. Kam rraqe ane, rraqe kne, enë pa la, dhoma vajzave është katastrofë, saloni është... Dhoma jeme është... Kam tesha me hap, tesha me la, kam tana këto me i ba, edhe do t'ju marrë me vete me ju tregu. Se po jemi qik punës këto shpejt e shpejt, të vazhdoj të hije me dhomën teme, po menoj, atëherë thash po vazhdoj me dhomën e vajzave, atëherë me sallon e kuzhinë. Midis mos e cek! Kam Medisin që e tërhek kamrën. Mos e cek, moj! Mos e cek! Kështu si t'i fut në punë shpejt e shpejt. Luisa është në shkollë dhe nosa me seleksionu disa lojna, mi o hek disa rraqe të vogla që i kajnë, se nuk i përdorin faktikisht. Edhe për ama, nuk do t'i heku të tëna për shembull këta lojnat kështu. Këta lojnat kështu si janë, nuk i përdorin shumë. Por nuk do t'i heku të tëna, do t'i ruj disa që e di që kanë kohë që i kajnë, që e di që janë qysh se ka lind Bluesa e kështu gjanash. Për shembull kjo, është dhurata e parë që e kena bo Bluesës, edhe ka pas edhe Medisi. Është edhe një telefon lojë që e kena pas blej Medisit. I të gjitha do t'i ruj. Atëherë do të shoh rrugës nëse është një lojë që e di që ka përdor shumë Bluesa edhe kështu gjanash. Pra ama do më mundu me i hek disa se ka shumë gjana të vogla, rraqe të vogla që nuk është se i preferojnë shumë me lujt edhe veç hapen në përdhom. Kështu që preferoj ma mirë mos me pas shumë ashtu dhe kanë lujna që lujnë, se sa me pas shumë rraqe edhe në fund si edhe në këtë në për dhomë. Pra ne, edhe Medisi që do hypë të i kjo, edhe ta shifni Medisin hec kur ka diçka më majt. Nëse nuk mahet diku nuk hec. Edhe për shembull kështu kur jam të hec me te diçka, ajo të man veç gishtin, e shtrëngon ajo gishtin se ka frikë, por jo se e shtyjon me. Të kanë dalë qulat. Ku e ki pecetën? Unë i mbledhi tanë lojnat që kam e drejt e gjanat, edhe Medisi shkon e i gjen edhe i hap. Ca bane, maj? Me i duse? Ca ke ba, maj? Ne kam shku kam marrë besën për të shkolla, kam marrë në shpi, edhe për rrugën nala me marrë një pako. Do t'ju tregoj se që kam ble tri gjana në Shein. Nuk ka se kam ju tregu gjatë ma, se që kam ble, se kam ble një tripod për me majtë kamerën, edhe sa bëj ka ble një palë këpuc. Do t'ju tregoj se që kam ble unë në Shein, që menova se po vjen ashtu, edhe nuk ishte as pak ashtu si që prita. Do t'ju tregoj. Ta të petë. Tapet për mua. Po për ty meti tash, e kam ble dhe me tapet për me bo ushtrime, edhe veç tapet për me bo ushtrime që nuk është. Kur hina e pasha të thotë tapet yoga e kështu, por nuk ishte asnjë informacion ma tej. Veç ka të shkrute. Edhe atëherë i, i bëjon kthimin, mere. I bëjon e kthimin e kështu, edhe më thonë ata mu pse të me e kthy, them unë. Po, i them unë du me e kthy, them unë për i këtë gjë. Edhe më thonë ata mu, apo e ki pas shkrujt pa atë që është për brylet edhe për gjyt, e për kamt. O, zot, thash me vedi. Nese, nuk e di, a është fajem atyne, nuk e di. Bana për me e kthy, edhe më thanën maj artikullin, ta kena fal, edhe kena me t'i kthy lekt. Po gjithsesi 5 euro ishte, nuk është se dosha me kthy për punë leksh, por thjesht nuk isha që me e ba. Edhe thash, gjuna me e marrë në shtëpi kot, me i hup ato 5 euro kot, edhe lanën edhe artikullin, falën edhe lekt. Edhe po. Kështu si. Tashti, do të do të hi me lajta flok, do të bëj një, do të mi u bë maskën, du mi ter, mi, mi hekuros, mi pjestru, mi rregullu. Një puc, këte. Edhe, edhe kja këpuc. Babit. Janë këpucë të babit plesës. Vazhdojmë po kohët, lajta flok, se kam e ba dhe iftarin, edhe po më shkon vonë atëherë. Ika njerëz, ika shihemi më vonë. Kur gjo të rregullu xhaketën babit? Oke. Aha, mbreti. Jo, ishe si buti vëzur megjis. Qa? Ishe u tuk megjis, me hagunat e vëzur megjis. Mirë, shka vuk. Oke. Shka vuk se se ka marrë shka. Që të bëte? Kur gjo i pastrova babi xhaketën? Oke. Mame, më pëlqen mu. Me të pastrova dhe ty? Po. Si o noni. He? U kry. Shka? Du më gëfësu gëqe. Shka se ta rregulloj edhe ty xhaketën. Be pak. Të grun jena. Kemi gjithë. Një edhe ka dhe këtë që du të me apë të poshtë. Una kam të poshtë. Una kam të poshtë. Të li të bekeqa. Iku këtu ka ardhur dhe funi kësaj videos, shpresoj shumë që t'ju kemi pëlqy, edhe se gjithmonë mos harroni me bëha like dhe subscribe edhe follow në Instagram. Bashkë shihemi te video tjetër.